ka dyshime serioze se Shqipëria ka shkelur Konventën e Bazelit, Traktatin e Kombeve të Bashkuara që rregullon tregtin e mbetjeve të rrezikshme. Vendet nënshkruese, mes tyre dhe Shqipëria, nuk lejohen të dërgojnë mbetje elmuese tek një vend tjetër nëse nuk kanë marrë miratimin para prag nga vendi pritës. Rastet e përsëritura të konstatuara ngrenë dyshime serioze se Shqipëria është përfshirë në një tregti të palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme. Kjo tregon se nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të izoluar, po me një aktivitet të mirëfillt kriminal që përfshin përgjegjësi për veprime të palishme apo mos veprime të disa autoriteteve shtetërore në varësi të kryeministrit, pra në varësi të Këshillit Ministrave, si dhe një mungese apo neglizhence kriminale të mbikëqyrjes së aktivitetit palishëm. Dhe ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agjencia Evropiane kundër mashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të hetojnë, goja e pangishme e politikës urrëties ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Si gjithnjë akuzat janë ekstreme dhe fajtorët janë kriminalët e regjimit imaginar me mua në krye që me këtë rast janë vënë në akuzën numër 1315. Duke llogaritur se qyshse ajo gojë shumë të lalëshe merret me mua nga dita që hyra në politikë, më është bërë si rregull një akuzë në javë. Vetëm në fantazinë malinje të atyre që nuk e kanë haberin e punëve të shtetit dhe as të funksioneve të shtetit, bëhen analiza thes më thes, madje dhe kutim kuti për gjetur votën e duhur në kutinë e gabuar dhe pastaj për të fituar pasi janë sakatuar. Prej vitit 2017, në Shqipëri kemi një norm kontrollesh fizike në pikat tona kufitare, disa fish më të lartë se mesatare e vendit bashkinë Europian. E me që na akuzove ne se të kishim baltosur tek Raj, në fakt, Raj të akuzoi që je lidhur me krimin organizuar. Dhe unë tani po të pyes drejt për drejt me qënë se e qove vetë aty, edhe pse sishim për këtë. Si ta quajmë drejtorin e policisë Shkodrës? E di emrin e drejtorit policisë Shkodrës? Ta themun, kushta ka emëruar? Kodi PIN, ISKAJ ECC, DGLXJM, OVLA, KALAFE, për atë mikun tëndë, minister të brëndëshëm, DIGJETI, përgjigjet kodi SKAJ, 7142D9, po, por kam frikë se nuk e bënë. Ndërhym prap, kodi DGLXJM, mua mondi më duhet një dimër aty vla. Mondi, në fakt, është drejtori aktual i policisë vendore të Shkodrës, që emrua vetëm një muaj pasi ky miku i ministrit brëndshëm dhe eksponentin fjalë është përfaqësuesi i një prej bandave më të rrezikshme në vend, u bë ministri i brëndshëm. Dhe vjen ti këtu dhe akuzon opozitën? Nuk e dija, ju ndodhe ju e një të gjë, po mua më duel mali i të shkretit lull, tutorit të më parshëm të këti figurës që foli, dhe besoj që të gjitha ta që ndoqen e pan se ku është dalimi i madh midis nesh që flasim me fakte dhe këtyre që s'din që flasin, se unë ekspert nuk jam dhe për këtë arsye mësoj duke ullur kokën të lexoj dhe pa tjetër dëgjoj nga ekspertët. Kurse zotria e pret ekspertizën me gojën hapur dhe kokën lartë, i futet ekspertiza në gojë nga lartë, e rotullon në për gojë ekspertizën gjërë dhe gjatë dhe vjen të apërshty këtu se flet zotria për kush jam unë e kush e zotria për fjalë që kemi thënë. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha
Po erdi Saliu me flamurin në godin, unë do ikin nga politika. Nuk iku nga politika, iku nga godina bashkë me flamurin, për të mbajtur kokën lartë e për të parë Saliun.